Aisha zoti qofti kënaqur me të ka thënë: e kam pyetur të dërguarin e Allahut: o i dërguari i Allahut, nëse e di cila është nata e Kadrit, çka duhet të them gjatë saj? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: thuaj: o Allah, ti je falës dhe ti je do falje, më fal mua. E falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjitha falenderimet më të mira në formën ashtu siç na ka mësuar ai, ja drejtojmë Zotit. E falenderojmë Allahun ashtu siç e meriton ai falenderimin. Edhe pse ne nuk kemi gjuhë edhe fjalë të mjaftueshëm m'ia dhon gjithë falenderimin që Zoti meriton. Me atë çka dim edhe me atë çka besojmë e falenderojmë Zotin. Gjitha selamet e përshëndetjet e bekimet e Zotit qofshin mbi Muhamedit alayhis salam. Të nderuar xhamatli, vëllezër dhe motra, po dal me fol para juve, po me shumë emocione. Për arsye se nuk është lehtë me fol para gjithë këtyre fytyrave të ndritura që kanë ardhur me ngjall një natë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Jemi këtu me nda disa momente bashkërisht për me ngjall një natë prej 9 të këtij muaji. Kemi ardhur këtu të gjithë bashkërisht me dirë do letë për hirë të Allahut azza wa jall, që fytyrat tona inshallah nuk i rrok tymi i zjarrit xhenemit. Inshallah çdo vëlla dhe motër që sot është këtu, inshallah Zoti e mbron prej zjarrit. Inshallah u zën të vërtetën. Edhe inshallah na bën praktikues, ndjemtar dhe argat këtij dini, kësaj feje, edhe gjithë asaj që Zoti ka porositur. Këta numra, këta njerëz këtu sigurisht që na kujtojnë shumë çështje. Mirë po du bashkërisht një kujtu disa momente të botës tjetër, sepse se besoj që najherë keme mujt me kujtu ma shumë botën tjetër se çto momente. Dhe nuk e besoj që në këtë botë diçka na motivon ma shumë me bo punë të mira se sa besimin botën tjetër. Na umeti Muhamedit alayhis salam jem njerëz që besimin e botën tjetër jo se na plagështon, jo se na demoralizon. Besimin e botën tjetër na motivon me punu. A dini pse jem sot këtu? Pse po besojmë shumë se një ditë keme dalë para Zotit. Një ditë kemu taku me Muhamedin alayhis salam. Po dojna sante një derë dolet edhe për dashurin që kemë për Muhamedin alayhis salam. Se kur ati nuk ju terën syt për dashurin që pat ndaj neve. Hudhaifa ibn al-Yamani radiallahu anhu ka shku një ditë të qabja, e ka po pejgamberin nuk ish lavë mjetër të kajtë. E i tha ja Rasulullah, pse gjithë këtë vaj? Po ka i tha për metin tem se ka me arë një kur fështirë metin tem. Kanë me bo pak namaz, ka mu prish sielet e tyne, kanë me nalë zëqatin, kanë me vjedhë peshorën, i përmeni një mori, sfida e bele që kanë me godit këtë me. Po qatë shumë qajti pejgamberi alayhis salam sa që edhe qielli u piklu për letë të ti, edhe që i Zoti Gjibrilin. Tha shko për shëndet e Muhamedit alayhis salam. Edhe thuj ati sallallahu alaihi wasallam, inna sanurdike fi ummetik. O Muhammed, nali lëtë se ne keme të knas ty në umetin tanë. S'keme të lanë me buzë, me vajnë buzë. Na këna më donë ty mjaftushëm në umetin tanë so që ti kime koj lumëtër. Të ndëruarit e mi, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me një rast e kanë pyet, pse s'po je më i hareshëm? E ai për kujton një skenë të ahiretit. Te kujtojmë bashkërisht që skenë. Po thot kejfe en'amu o sahibu l'qarni qad iltaqa me l'qarn. S'po mu i ball mu dhe fry. Thot se po mdoket peshëm me lasjen e ka marrë burin me i fry kiametit. E ka marrë burin. Po mdoket peshëm. Ajo me laqë që ka mi fry shkatrimit, e ka marrë burin, e ka fru, e ka ullë koken, edhe e ka vëmendjen të urdhën e Zotit. Biri buris me i ra buris. Wa nufikha fi s-suri fa sa'iqa man fi s-samawati wa man fi l-ard.
atë ditë do të fryhet surit e do të vdes që ka mrena qive të tokës. Illa men sha Allah, përveç atyre që donë Zotit. E kush janë ata o Zot që donë Zotit? Gjibrili, Mikaili, melasa vdekës, edhe melasa që ka me frys buris, edhe një herë për murin gjallë. 4 melasa të jërmet edhe Zotit. Oj melasa vdekës, për thëtë Allah, ku shumë metë këtë gjithësi. Tha o Zotin amet ti, Gjibraili, Mikaili, unë melasa vdekës, edhe melasa që ka me fry buris. I tha mere po shpirtin Gjibrilit. E jam mu shpirtin Gjibrilit. Tha ku shumet s'tasht, a jina me 3 edhe tjo Zot. Tha mere shpirtin edhe Mikailit. E jam mu shpirtin edhe Mikailit. Tha mere shpirtin edhe melasës që ka me fry buris. E jam mu melasës që ka me fry buris. E me të veç Allahu Azza wa Jall edhe melasë e vdekës. Ta njetën ka marrë shpirta. Në fund me të veç aja dhe Zoti. Kullu men alejha fanin, wa jabqa wajhu rabbika dhul gjelali wal ikram. Qa ka mrena qeve të tokës në ditë ka mu shkatru, ka me met vetë Zotë jëtë. Për që atë Zotë jemi arë këtu sante dhe përdojna me prish gjumin se ajo është që me të vërtet ka dhe qasë që të tjetë i vetëmi pa fillim pa mbarjem. Oj me lasë e vdekës, ku shumet, tha o Zotë veç unë edhe ti. E tha po mere apros edhe vetit shpirtin. Po fështirë një amor vetit shpirtin. Me lasë e vdekës përshën një zotë që të kish pas kryesa në këtë botë, me një që ato ishin vdek tana. Se ka marrë shumë shpirta. Kër ja morë me lasja shpirtin vetë vetit, ta një Zotë po pytë, limen il mulku ljeum, a ka dikosh që i takon pushteti sot pos meje, dhe të folë dikosh pos meje sot. 40 vjetë ka pritë përgjigje. Mas 40 vjetë, Zotë ju ka përgjigjë vetë vetës. Lillahi l-wahid l-qahar. Pushteti takon vetëm Zotit fuqiplot dhe askuj tjetër. E kur për ingjallën, vllaznitash, Allahu për ingjallën me laqen e burisë po i frynë murin gjallë. Kur për ingjallën? A dini pse po du më arë për ingjallën, se që këtë grupë që jenë qëtu, jam shumë i bindur që fështirë të sinqert, kemu bashku edhe një ditë si kur këtu. Sepse kur për ingjallën njës ditën e gjykimit, gjithkush po dënë me gjithë familjen e rapte, ku e ka grune, ku i ka fmine, ku i ka miste, dashamirë, ku jenë gjemate, ku jenë popli. El akhillau jaume idhin ba'duhum li ba'din aduun illa l-muttaqin. A ditë mest janë armes një i tjetët veç muslimante dhe vatë shumë jenë bashkë. Në këtë botë, dy lloj motive që kanë të bu njësë. Ja janë të bu për mirë, janë të bu për keqë. Si kur na që da është ka njësë që janë për kafe. Edhe ato kafe, të alkoholit, po i ka të bu alkoholi, i ka të bu gjunahat. Në këtë botë, ja kemu të bu për të mirë, ja kemu grumbullu për të keqë. Po për në ditën e gjykimit, që ta që i ka bashku e keqja në këtë botë, ata në atë botë kam i përqa keqja dhe kam me gridh ftyrën e një tjetrit. Pse lejesh mu bashkun të keqen? Illa l-muttaqin, veç devashmit. Devashmit atit këtë kam me konë kompakt një tjetrit bashkë me një tjetrin. Edhe gruja dhe fëmija dhe vllaznia dhe gjithë ata që jenë konë me të vërdet njës të mirë, jenë konë dhe ocu këtë bashkë. Po vllazni, subhanallah janë lojë njës për ditës gjykimit, e ullë shu dili, njërë se madhe, kiamet i madhe, janë mërzit, qka me vo, ku me shku? Për i lutëm Zotit, veç dhe të nga kurtarisë, gjenem. Hade po shkujnë të Hazreti Ademi. Krejt njërzimi po vetë, ku është Hazreti Ademi? E po shkujnë të Hazreti Ademi, po e dojnë, o Hazreti Adem, po ty të ka folë Zotit me dy durët, ti je njëri i parë, aman shkollu të Zotin, se mu shlak i madhë. S'moj thëtë. Allahumma fe sellim. U i dhënu shumë Zotë, sot s'kuzej me dalë para Zotë. Shkojnë të Nuhi, alisem. Qashtu dhe Nuhi, s'kuzej me dalë para Zotë. Shkojnë të Ibrahimi, alisem. S'kuzej me dalë para Zotë. Shkojnë të Hazreti Isa, s'kuzej me dalë para Zotë. A dini kush po thëtë s'kuzej me dalë para Zotë?
njerëz ma të zgjidhur Zotit këtë botë. Dhe më thonë, ata pe dina ditë Zotit sa u hidhru. A dini pse sa u hidhru? Se shumë ka duru Zotit zullon këtë botë. Sa zullumçarin e ka duru këtë botë. Sot Zotit për duran një njeri që ka mytë 100.000 vetë. Sot Zotit për duran njerë që bojnë zina, bojnë trati, e trajtojnë grunë, e trajtojnë mikun, e trajtojnë shumë ka duru Zotit këtë botë. E po tash, o alë momenti me shfaq hidhrimin. O alë momenti me shfaq, shumë ka duru, me miliona vjetë ka duru Zotit. A dini sa zullumçarin e ka duru? A dini sa kriminalin e ka duru që o alë ka prej fmi, që do të na ka prej fmi? O shtë duru hele Zotit. E po o alë momenti me shprej hidhrimin. E kush guzan atit me dalë para Zotit? Ram det nest. Zotit s'po fillon llogarin. Tha shkani të një njëri se ka një njëri në këtë botë që ka dhonë këtë fjetën e ti për njerëzimin. Aja është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Shkani dhe që ato lutë në bre? O njerëz, o perëndim, o milet, që po dini sot me ofendu Muhamedin, o ju që bëni filme dhe ofendani figurën e ti, wallahi keni me arë një ditë, keni me shku me ju lutë, aman shko dhe lutë Zotin të në fillon llogaria. Keni mi harru filmat që i keni bo kundër ti, keni mi harru akuzat që i keni bo kundër ti, keni mi harru akuzat në dhejët që i keni bo ati, këtë keni mi harru se a ditë është lahtari e madhe. Shkun të Muhamedi a.s. Jo, muslimani o muslimani. I thano Muhammed, aman, a gudzën me dalë, beshti, shprej se funit jemi ti. E unë ngritë pejgamberi a.s. E shkaj të arshë Zotit ranë sejzde. Edhe nuk e qaj kokën, pej sejzde, deri sa i fuli Zotit. I tha o Muhammed, ngritë e kokën. E kër ngriti kokën, i tha o Zot, edhe mu të gjunjuzu në sejzde se ma ke premtu një premtim. Ke thonë që kemi ma botë më shumë me ndërmitsu, ama në Zot, apo ma ja premtimi sot. O Zot, apo fillon llogarin për këtë bilet. Filloj llogaria edhe pejgamberi a.s. me në herë shkaj të lumi. Pja falë ka Zotin i lëmë pejgamberi a.s. Lëmë i madhë. Nuk ka besimtar që atë ditë pempe i ati lumit që ka mu eshtu në herë njët vetë edhe ka me pas i natë si diçka të keqen zemër. Si të pinë që ta ujë. Lumit pejgamberit kur njët vetë mos mujtë zemërës nuk jetë. Kthehet si kur djali i ri edhe kur nuk njën etje mo. Po subhanallah, pejgamberi për jepë me jetet vetë ujë e po vinë me laqet për dhon ujë. Ose qahum rabbuhum sharaben tahura, do njerëzve Zoti pja puj, pja dhe gota vetë po pinuj. Kur po vinë me laqet e pja dojnë gjematin, para më ndëni, sigur që shiem në ashtash, po vinë me laqet pja dojnë, po s'po mundet me duru pejgamberi a.s. O Zot, qa po mi bon gjematit? O Zot, mi morën me laqet gjematin? Po, s'po mundet mora atu pa i pa krejt gjematin, pa pi kejtu i krejt gjematin. I tha Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, nuk e din ti që kanë bo ata masteje. Nuk e din ti këto motrat tona muslimane sa keqen vesh masteja. Sa ku kanë ditë zi, ma zi, lakurit zi, e provokem që kanë bo masteje. E atëherë tha, suhkan, ja poshin hajrin, kësi njerë shënduhen. Inshallah Allah azogel, në bëm për atyre njerëzve që me të vërtet i përjetojmë shpirtnisht këto skena. Edhe inshallah në bëm pasus pejgamberit a.s. edhe të sunetit ti. Edhe inshallah që kënë në të bëhet sebeb na bashkarisht tonë më uzu rrugës Allahut azogel, edhe gjithë me ditë diçka. Kjo botë ka shumë njerëz të mëdhej edhe unë e di që çdo kush prej neve ka një moste, po mos lejani me dalë dikush mbi figurën e Muhamedit a.s. Kthejeni Muhamedin në zemrat e juaja. Duheni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se vallahi kur si ka nalët për juve. Po, duheni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pasoni fenë e tij edhe besatohuni me qëndru në sunetin e tij deri në vdekje. Inshallah Allahu azza jalla na bën të mundshme atë ditë me qenë në hijen e arshit, edhe inshallah Zoti na bën të mundshme atë ditë me qenë bashkë. Që shihem sonte këtu. Na bën Allah, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.